Apresni për krajë nga PDK-ja ose partitë tjera në raundin e dyta, keni folur me ndonjërin prej kandidatëve ose me partitë politike për t'ju dhënë për krajë? Presim për kraje nga të gjithë qytetarët e Prishtinës, pra unë kam thënë prej takimit tim të parë që kam bërë, prej intervistës time të parë që kam bërë, që procesi do të jetë dhe duhet të jetë i bazuar në ide dhe në programe, pra duhet të jetë për te partive politike dhe për atë arsye dhe ju kam bërë, gjithmonë i kam ftu qytetarët të cilët i përkasin do një partije politike, po ashtu edhe ata të pamvarur që janë ashtu shpirt lirë, me ju thonë, të na bashkohen, sepse kemi tregu që me të vërtet programi jynë është ai i cili është original, i cili bën zgjidhjen e problemeve, po ashtu jep edhe një vizion të qartë për të ardhmen e kryeqytetit. Prandaj unë i shoh të gjithë pjesëtarët e kryeqytetit pa marr parasysh çfarë partie i takojnë asaj të vetëvendosjes apo të Partisë Demokratike apo edhe të tjerët, që t'jenë të bën pjesë e këti programi, e kësaj mundësie jetike për kryeqytetin e Prishtinës. Në këtë edhe jam i bindur se kjo thirje qytetarit edhe do të kulminoj në fitoren tonë, për arsye se unë edhe kam thane, kam cek që këtu jam për të gjithë qytetarit, pra nuk kam pretendime t'i hyj politikës të bëhem kryeministër apo prezident apo kryetar partije. Fokusi im është 100% me qytetarin e Prishtinës, me Prishtinën, me transformimin rënësor të kryeqytetit për të mirën e të gjithve. Tani ju, edhe personalisht, për LDK e keni akuzuar zotin Vitia Desari se ka kopjuar programin tuaj. Në çfarë pjesë ju besoni, zoti Rama, që kundër kandidati zoti Vitia ka kopjuar programin? Po, është për shembull, tash është ashtu copza, muj me thonë që ridefinimi i qendrës, për shembull, ajo qendra, ridefinimi i qendrës, e po ashtu edhe pikat e parkingjeve që janë në korelacion të drejt për drejt me ridefinimin e qendrës, pra këto janë disa nga pikat, po ashtu edhe gjuha e përdorur si platformat urbane, për shembull, që janë ndoshta diçka që unë i kam përdorur, janë të drejtë për drejta në programin e ti, pra kjo edhe ka bo me mendu që me të vërtet ka pas në një ashtu tentim kopimi, mundi themi.